keni votuar? Po. Çka presni nga këto zgjedhje? Po, presim me fitu ma i miri. Keni votuar në komunë të Prishtinës apo? Po, Prishtinës. Të shohëm për vitet e ardhshëm, të shohëm, deri qëtu pak. A presni që ka me pas Po, investime? presëm, inshallah, duhet me pasë për ndryshe, po shkon zhag. A keni votuar sot? Po, Çka presni nga këto zgjedhje? Po, e pritëm, unë për vete pres mirë për Hajrullah Çekun. Se Hajrullah Çeku është më talent, specie më men, unë kryetar i kuvendit komunës Prishtinës nuk ka qenë më talent se kë Hajrullah Çeku. E na, jam jetoj në Mbardhesh, shumica e tyne ja kemi dhënë votën këtina. A keni votu sot? Kemi votue. Çka presni nga këto Presëm zgjedhje? për këtyne me fitua ai i cili është më i miri. Ai që është më i miri dihet ai që ka punu deri sot për Prishtinën. Mendoni se ka punu mirë edhe çka mendoni që do të më ndryshu? Me ndryshu ai veç me i vazhdu projektet e veta, kur zot tjetër. Edhe me i mri ato projekte, mos me pas pengesa që shka pas deri me tani.